Sa shumë lëngon ti qamëri, të gjithë e din këtë plak të hapur, shumë dhem trupi nënës Shqipëri, të ka ty një plak të përgjakur. Qamëri, me dhunë të kanë pushtuar, bitë e tu mizorishti për zunë, e sa shpirtra nën dhe janë duke lënguar, në tokën e vetë me gjak të erdhur lumë. Gjak rjedhin plagët tua qamëri, nga ato dhem gjithë trupi nënës tënde. Ndaj, dhe nëna jote Shqipëri, gjithmonë të ka në zemër e mëndje. Lapsi se përshkruan do të mizorinë, qëfar kanë hequr burra, gra e fëmi, një trungi gjakosur bashk me Shqipërinë, plag e hapur ke mbet qamëri. Eh, kjo plag ka mbetur e hapur, të dhemp ty, i dhemp nënës Shqipëri, ndonë se Europa tash është plakur, akoma s'po thot, se bashk jemi unë e ti. Eh, gjak të rjedh vazhdimisht qamëri, ndonë se ngjitur me nënën ti je, e pushtuar ke mbet ti përsëri, dhe tokën të ndrydhur e ke. Bashk, një atë dhe kemi qamëri, një atë dhe që mizorët e kanë gjakosu. Bashk jemi, une dhe ti, në gjdo ko, edhe pse të përlotur. Bashk, Shqipëri e qamëri, edhe pse të kanë sakatuar. Bashk do jemi, Shqipëria dhe ti, se një ditë do vi drejtësia e vonuar.